Nëpërmjet ofrimit tek kuvendi i LDK-s së dorëheqjes si me sekretari i LDK-s, e më pas kuvendi i LDK-s le të vendosë nëpërmjet votës, nëse kuvendi nuk e pranon dorëheqjen, atë detyron me qëndru në pozitën e kryetarit dhe ta kërkon një gjë të tillë, pra është pa përgjegjësi, besoj edhe kohës edhe antarësisë edhe besimit që të shmangësh besimit të antarësisë. Pas më shumë se 5 orë mbledhje të Parisë e LDK-s përfshirë këtu kryetarin, nënkryetarin, sekretarin e përgjithshëm dhe disa deputet të partisë, kryetari Lumer Abdigjiku në një konferencë për media tregoi se në javën e ardhshme do ta mbledh kryesinë e kuvendit për të vazhduar tutje me organizimin e konventës së LDK-s, në të cilën ai tha se aty do të jap dorëheqjen e tij dhe do ta vendosin anëtarët e LDK-s nëse ai do të vazhdojë të jetë kryetar ose jo. Gjatë konferencës për media, Abdigjiku propati pati nënkryetaret e partisë, të cilët edhe pse u pyetën nëse do të jenë kundërkandidat të Abdigjikut në këtë konvent, ata as nuk pohuan, as nuk mohuan nëse do të garojnë për të parin e LDK-s. Po ashtu Abdigjiku tha se nëse në rast se anëtarët e partisë, pra kuvendi i LDK-s, nuk e miraton ndërheqjen e tij, ai do të obligohet të vazhdojë pozitën e kryetarit, por ndryshe do të ishte pa përgjegjësi. Në konsultim me bashkëpunëtorët e LDK-s, me nënkryetaret e partisë, sekretarët, kemi vendosur që të thrasim fillimisht kryesinë e LDK-s, e më pas kryesisë të thrasim dhe kuvendin e Lidhjes Demokratike të Kosovës. E kam obligim moral, e kam obligim politik të sjelljes sime që të marr jo vetëm përgjegjësinë, por të marr dhe shtroj tutje dhe organizimin politik të LDK-s nëpërmjet ofrimit tek kuvendi i LDK-s së dorëheqjes si me sekretari i LDK-s, e më pas kuvendi i LDK-s le të vendosë nëpërmjet votës se a pranon apo nuk e pranon këtë dorëheqje. Po ashtu, secili njeri brenda LDK-s ka të drejtën e garantuar që deri atëherë në kuvend të shtrojë dhe kandidaturën individuale për krijuën e LDK-s. LDK-ja është unike, është e bashkuar, i shtron çështjet me konsultime të tilla, do t'i formalizojë dhe tutje në organat partijake. Ky është takim jo formal i kryetarit të LDK-s me bashkëpunëtorët e vet, takimi vetëm formal i LDK-s është ai kryesisë, i cili pritet të ndodhë javën e ardhshme. Pas takimit kryesisë, ndodh kuvendi, janë çështje të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe do të trajtohen brenda LDK-s dhe organeve tona partijake. Nëse kuvendi nuk e pranon dorëheqjen, atë detyron me qëndru në pozitën e kryetarit dhe ta kërkon një gjë të tillë, pra është pa përgjegjësi, besoj edhe kohës edhe antarësisë edhe besimit që të shmangësh besimit të antarësisë, por kjo është çështje e kuvendit LDK-s, kjo çështje e imja. Unë si kryetari i LDK-s kam obligim që të shtroj para antarësisë së LDK-s, para kuvendit LDK-s këtë dorëheqje që të hapi rrugë edhe për të tjerë që dëshirojnë të shtrojnë një platformë tjetër. Gjithsesi, çdo vendim që e marrim bashkërisht brenda një shtëpie, gjethemi bashkë. Edhe anëtarët e tjerë. Ani të interesuar, jo s'çenkan, jo, shiqoni. Janë diskutime të brendshme, jo nuk kishte interesime, por kanë drejt. Secili prej tyre. Secili prej tyre ka drejt dhe vetëm, secili anëtar i LDK-s ka drejt të parashtrojë një çështje të tillë dhe të marrë besimin e antarësisë së LDK-s. Natyrisht që këto kandidatura mund të shtrohen në ditën e vijim, nëse ka një çështje të tillë, por fillimisht le të organizojmë kuvendin e LDK-s.